është përcjell për në banesën e fundit gazetari dhe analisti Andrea Stefani. Familjar, miqë, kolegë të publicistit dëruan figurën e tij. Andrea Stefani u nda nga jeta ditën e shtunë, ndërsa trupi i pajet ka mbërritur një ditë më parë në Tiranë për të nderuar në omazhet e mbajtura në hollin e radio-televizionit shqiptar. Ai nuk ishte një njeri i kontradiktave me shokët dhe kolegët e vetë, ndonëse ishte një polemist i përhershëm dhe debatus i përhershëm. Në këtë antonimi të shfaqjes dhe të përmbajtjes vetjake të punës, Andrea Stefani mbetet vërtet një gazetar model për të cilin mungesa e tij do të lërë një vakum në atë që ne konsiderojmë kontribut të shfaqjes publike. Por kujtoj 20 vjet të fundit që kam njohur dhe pasur mik Andrea Stefanin, realisht kujtoj një njeri shumë të fortë, kujtoj një njeri i cili ka folur hapur, sinqert dhe nuk ka bërë kur kalkulime nëse i pëlqen apo jo dikujt që e shite pas kamerave. Unë besoj se kjo është një vlerë e rrallë në ditët tona, kur njerëzit ndrojnë bindjet shumë shpesh dhe kur ata hedhin poshtë edhe vetveten çdo 6 muaj. Nuk mungoi kreu i qeverisë apo figura politike që kanë vlerësuar mendimin e tij kritik. Andrea Stefani dha një kontribut të madh në median shqiptare dhe do të mbahet mend për luftën e pakompromist kundër korrupsionit.